Ka filluar debati, po, do të ketë debat akoma më shumë. Dhe unë ftoj çdo antar të Partisë Demokratike, çdo antar të Këshillit Kombëtar, çdo deputet që i ka ngel sadopak shëndër, burrni, karakter, moral, ditet, të reagojë, mos jeti pështirë. Mos e përdor veten si rrikën të duroj çdo çizme me kurriz. Do të thotë tramuri është prodhaj Partisë Demokratike. Është më men herët historiku në kësaj partie. Ai ka pasur nga deputetët e Partisë Demokratike, por nuk i është gjuar zëri. E thash, në kryesi. Duhet të reagojnë fort. Kombëtar, duhet të reagojnë. Duhet të reagojnë publikisht, duhet të reagojnë publikisht të ngjojnë demokratët. Ti ngjojnë shqiptarët. Po jemi përpara një çarje tjetër. S'ka nuk ore zotri, kjo është e çarmë. Pra kjo është rikthim nga halli, po s'është bashkim, është rikthim nga halli. Ato vetë kanë proçat hash Gjekmarka na Muni Berisha. Çata gazi të shtuam për të bëu faktor. Si pranon ti bashkim? Bashkimi është me pjesë. Ta s'kan guxuar kur dalin terren, shikojnë çfarë pjesë kanë. Pjesë është vota. Është gabimi i Bardhit edhe Gjekmarka që u bashkuan apo e zoti Berisha që i pranoi? Se tani. I Berishës, i Bardhit, i Gjekmarkës, jo gabim është më shumë se sa gabim. Është një amalgam qelpsin liku për interesat të vogla të karrikeve tyre. Çka gabim thon? Ç'është gabim këto duan ta vrasin frymën opozitare. Jo më ngjoj un demokrat për ditë, takoj demokrat për ditë, unë nuk rrin kur në Filip. Do dalim dorë për dorë ne tha flamuri. Atë. Ky u thej si mall, dorë për dorë me gazin ku? Zyrtin ditës. Dolën gjithë Shqipërinë. Ku? Ku? Lema në gjithë Shqipërinë. Përpara 20. Tu po këtu, mas u bë kjo që erdhën në kryesi. Aha. Tash i kanë dalë dorë për dorë ndër të kujt? Ndër Lindit Nikollës. Ë, për tulpin për të marrë dy komisione. Për të jaf doli Elisa tha një gazu dhe. Bien për dy komisione, le bien për një bashkëpunim me majorancën. Pse duhet bashkëpunoj opozita me majorancën? Për çfarë? Se nuk duhet bashkëpunoj opozita me majorancën. Për çfarë? Ai ka vosh qenë nga 11 vjet. Çfarë duhet vijoj aksionin në jo, parlament? Jo, më zotë, dile fol, unë ngjoj kush janë objeksionet e deputetëve opozitar po, për këtë ke qeverisje. Reforma zoti Murizi, se nuk është vetëm ligjëratë në media. Cila reformë se po të pyes? Reforma të ndryshme. Ska asnjë reformë të ndryshme, është reforma zgjedhore. Ska më nevojë për reformë zgjedhore. E ka caktuar gjykata kushtetuese që ka prish Hersen Damianit dhe Lulit e Çaliut e to erdhi të bashkë. Për modalitetet nuk do të shkojë. Ska më asnjë lloj modaliteti. Për votën e diasporës. Po kjo nuk ka nevojë për të krijuar elektronike. Mora zotri. Për Shqipërinë një zonë 2 3 4. Edhe vota diasporës, edhe vota diasporës është detyrim nga gjykata kushtetuese. Nuk ka më kësh Tollovic, çdum të tremuj. Ora kur është ndryshuar në 2008 ka qenë 3 minuta në telefon. Çali Berisha me Edi Rama. 3 minuta. Po. Ata që e kundërshtuan votuan kundër, pjesa tjetër me Edi Kartona. Çfarë po shpikin ta rrotën? Morën më një model kroat, Kosovë, Kroaci, ku diun, atë Austri, Gjermani, Itali, këtë duk tam. Reforma. Çdo pas zgjedhje reforma këta palaço, reforma. Reforma e palaço, reforma e qelpsinë të këtij vendi. E krye hajdutëve të këtij vendi janë të pisë deri në fyt. Reforma. Çfarë reforma kanë thonë? S'ka vullnet, mos secili do ta tjerri më shumë këtë punë, shkoj drejt imitëve në fund për të ruajtur këtë status quo. 3 minuta apo. Ato që numrut ju. Votim elektronik, vot diaspore dhe Shqipëria i zonë apo dy si ta bëjnë në Lizabër. Në një dorë kush është dakord? Ç'a do të shpiki këtu? Sigurisht e ka gjë thjesht. Po kaq më është thjesht. Sigurisht e ka gjë thjesht. Po kaq është thjesht. Por ta mbyllur këtë pjesë. Po zotëri, është kaq e thjesht. Por këta nuk duan. Ne pra. Po atëre thjesia nga mosdashja janë dy gjëra krejt ndryshme. Po kush do i detyroj po mirë? Ata që bën sot vendimin e gjykatës lart. Po doja të pyesja. Po. Ë? Ata që bën sot vendimin spak. Çfarë thot për ju? Do të ndryshojmë tashmë hetimet, çfarë pret? Unë e shoh në dy kënde. E para, nëse ka qenë pjesë e pazarit, pazari ka qenë me të futme. Se ndodhi pikërisht sot. Po sot të kishin lënë vulën sot. Po sot është edhe gjykimi i masës Berishës, sot kjo e Gardecit, sot do të kishin lënë atë vulën, po desha kush do ta merrte. Po.